Unë kam në studio në Vila Nikën, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju për ftesën. Edhe më ka ardhur me një dhuratë, është një libër ku jam mbledhur të gjitha shkrimet e Ismet Totos, të gjitha ata që më kanë qenë apo janë pasionuar bas publicistikës së para luftës së dytë botërore, me siguri emrin e Ismet Totos e kanë një emër familiar, sepse ka shkruar, ka shkruar në vimësi, ka qenë njëri polemik, ka qenë me sa di unë ateist. Edhe ishte njëri bindjeve të forta, dhe për shkak të këtyre bindjeve të forta, për shkak të të një, le të themi, karakteri dhe personaliteti të fort, ai pati edhe atë fund që pati, është ekzekutuar me varje nga regjimi me zogut, le të themi. Kjo është në sintezë historia e Ismet Totos. Shkurt, me pak fjalë. Okej, faleminderit shumë sepse unë kam lexuar Ismetin si të gjithë shqiptarët pas vitit 90. Po dhe ti? Së bashku me mua, do më basë në dhjetës. Me ti nuk shë pas asim mundësit lezojë në gjithë? Ja. Sepse në shpinë e gjyshestime, ishte gjithë koleksioni i revistave dhe botimeve, po themi, gazetave, ku a i kishte qënë si gazetar, si botus i tyre, në momenti që është arestuar vllai vogël i familjes Toto, Selahudin Toto, në vitin 27, shtëpia bastiset për herën e dytë. Herën e parë është bastisur në vitin 37 nga gjandarët e mbretit, në momenti që arestohet Ismet Toto. Dy vëllezërit e tij dhe xhaxhaja ishin vrarë pak më përpara, brenda 2 muajve ikën 4 burrat të shtëpisë të familjes Toto, Etemi, Tasimi dhe Ismeti ekzekutohet me varja të qithat juve, gjithashtu dhe Aqifi, xhaxhaja i tyre. Bastiset shtëpia, fatkeqësisht në atë bastisje kanë humbur disa gjëra shumë të vëra të familjes, të vëra jo në vlerë monetare, por në vlerë, po themi, shpirtërore, atë që letrën e Mustafa Kemal Ataturkut, dërguar Ismet Totos, gjyshit tim, në falenderim të biografisë së parë të shkruar për këtë njerit madh i jashtëzakonshëm, krijuesit e Turqisë, themeluesit të Turqisë moderne. Kush e ka shkruar? E ka shkruar Ismeti në vitin 34, kur ishte gjallë vetë Mustafa Kemali, ja ka dërguar librin, dhe në përgjigje ai me një letër falenderimi së bashku me një penë edhe atë kalamarin që mbahet boja të larë me florit, diçka e veçantë, ja ka dërguar me falenderime librit. Një libri e kësonë? Libri është një vogël? Është një libri vogël, 120 faqe, në format të vogël. E thekson originën shqiptare të? Dhe nga nëna dhe nga babaj, është një libri shumë i këndshëm, i shkruar. Biografi i parë, dhe më thënë, jetë shkrimi i parë i Mustafa Kemalit vjen nga dora e Ismet Totos. Në gjallë të ti, më vonë, kanë shkruar shumë të tjerë dhe shumë më gjërë, se sa ky. Humbja asaj letre dhe edhe këti simboli që ai kishte dërguar, me gjithmonë na vjen keq, unë si historian dhe arkivista akoma më shumë, nuk e kemi gjetur më këtë letër. Dhe bastisja tjetër do të vi pastaj mbas mbarimit luftës, kur në 47-ën merret gjithçka kishte në shtëpi, koleksion, libra, ajsa kishin, se në pasurit tjetër nuk kishin, jetoni në një shtëpi me qira në Tiranë. Me këtë humbje, naturisht në naime, motra saj, daja, vllaj, ata i kishin lexuar se i kishin në shtëpi. Unë nuk e kisha këtë mundësi, e kam njohur gjyshin tim, thjesht në përmjet rëfimit që bësh në mjedisin familjar. Dhe më vërtetën kam jetuar, po themi, në mjedis ku jam ushqyer me historinë. Jo vetëm të familjes time, po të krejt Shqipëris, edhe për te kufive, përshkak se nga babaj kam një origjin që vjen nga Prishtina dhe Shkodra, kështu që kam qënë gjithnjë e dyzuar mjedis ju dhe veriu të Shqipëris, dhe duke jetuar në një mjedis, po themi, kaq historik, ky rëfim më ka ardhur në pjetë gojës gjyshes tim, edhe naturisht gjysheve të mia dhe naturisht familjarve. Fati ka dashur që në vitin 76 unë caktova të isha stazhjere, nuk e merrim dot diplomën atko, pa punuar një vit stazh nga Fakulteti Historisë, u caktova në arkiv. Unë e dija që ka një arkiv. Ti nuk e përndjekur, a? Jo, të them vërtetën jo. Si ke shpëtuar? Urdhra? Si ke shpëtuar? Si kam shpëtuar. Shiko,
shpëtimi ishte e para që gjyshja ime nga nëna thoshte të keqen mos bjerë në sy, mos bjerë në sy për asnjë gjë, qoftë në veshje, qoftë në sjellje të tjera, duke mos pasur, po themi, pa ma thënë njëri mos fol, nuk kam folur vete, kam kuptuar. I mat ishte, më thënë, djali i dikuj që kishte kontribuar jashtëzakonisht shumë, po themi, për shtetë formimin. Ai ishte një ndër apo më kryesorët organizator të Kongresit Lushnjës, kishte krijuar një komitet i mbrojtja kombëtare e Kosovës në Shkodër dhe ky komitet për shkak se Kosova dhe territoret e tjera rrezikonin të ndashin gjatë konferencës së paqes në Versaj, që ndër më aktivët në mbrojtje të tërësisë toksore të Shqipërisë, gjë që nuk u arrit, por ata dhan kontributin në shtetformimin. Ai në qeverinë e Sulejman Delvinës mbajti kabinetin që e ministri i drejtësisë, vuri bazat, themelet e, po themi të legjislacionit në fillimet e veta, që deputet, nën kryetari parlamentit, kryetari gjykatës kasacionit, ndroi jetë shumë shpejt në vitin 25. Për këtë veprimtari patriotike të ti, i mat, po themi, pati një lloj trajtimi. Normal, jo, kur them normal, normal nuk u fit e normales, asë gjë më shumë. Thjesht, po themi, nuk u keq trajtua, po përdor okay, të fjallë. Ok, unë supozoj që ishë bërshkak që edhe ti ke më shkollë. Si, sepse për ishtë vërtetës, nuk u thirë asë njëherë në përvjetoret e Kongresit Lushnjës, që bëshin në pasere, zdo 5 vjetë bësh, asë i matë, asë hala ime dhe asë gjyshja ime. Nuk qenë asë njëherë të pranishme. Më thënë, nuk kishte në një trajtim speciale, thjesht djali një patrioti. Gjithsesi, i matë kishtë qënë pjesmarës në luftën antifashiste, kishtë qënë i burgosur, kishtë luftuar në malë, do të thotë, nuk kishte një djali që ndeti në një qoshe, dhe jam djali një patrioti. E njëta gjë... Kjo ka balancuar edhe, le themi, anën tjetër. Ka balancuar, por e njëta gjë është dhe nga familja në nënstime. Nëna ime, bashkë me motrën e vetë dhe vajzën e Gjergjajt, kanë qënë të arestuar natën e 3-4 shkurti, kanë bërë burg, atë natë janë arestuar. Në shpinë e tyre ishte qarkori i Tiranës, në shpinë e tyre mblidheshin dima për të ushqyer dhe strehuar familjet kur u doq peza, në rrethimin e pezës. Gjyshja ime ishte zgjedhur nën president e bashkimit të grave antifashiste në Berat, në munges, sepse Tirana ishte në shtetë rrethim. Dhe më thënë, ishte dhe kuj kontributi i madh që kishin qënë. Mirë po, vrasja e Selahudin Totos, si deputet jo antari partisë komuniste, si person që kërkonte, një ndër ata që kërkonte që Shqipëria të merrte rrugtimin drejt Europës, jo të kthehesh nga lindja, pati goditje, por në fund fundit, unë asë në naime nuk e kërkoj kur të konsideroje për ndjekur politike. Më thënë, kemi bërë një jetë relativisht në heshtje të qetë, dhe unë nuk u njota kur me shkrimet e gjyshitime, dhe pse punova në arkiv, nuk nga të smova, sepse e dija që dikush do thoshte kjo po kërkon, por nuk kërkova as të smetit, nuk kërkova as të gjyshit tjetër, o që ka dri Prishtinës. Nuk me kërkova. Ti vjen nga familje të rëndësishme të Shqipërisë. Janë nderuar të familje nga historia? Janë në tekstet e historisë, por jo aty ku duhet, nuk janë të vetmet. Ka në një rrugë në Tiranë me emrin e Ismet Totos? Jo. Jo? Jo, edhe pse ka qenë sekretari par i prefekturës e Tiranës, por më në fund jo është vënë Selahudinit një emër rrugë. Po Ismet është një nga pak shqiptarët që ka dhënje dhe në emër të bindjeve të vete, gjë që nuk është shumë shqiptarë, ta themi. Jo vetëm të bindjeve, ka një element shumë të ndërsishëm në dënimin e ti me vdekje. Lëvizja e Delvinës është konsideruar në kohën e komunizmit si një lëvizje profashiste, edhe pse Mussolini nuk protestoi për vrasjen e këtyre në thojza fashizme. Në të kundërt, kur janë dënuar sigurisht një lëvizje komuniste, ka një këshu
përplasje në këtë drejtim, por Ismeti ka një lloj goditje tjetër, sepse gjatë periudhës që është në Burg, në Kalane e Gjirokastrës, ai do të bëjë një letër de profundis, letra e fundit e tij, e cila do të mësohet si një vjersh, po themi, përmendësh nga gjithë rinia e shkollave të mesme në Shqipëri. Do të thënë do të jetë një si një hymn për atë çka duhet të jetë Shqipëria. Fjala e tij është mbrojtur vet, pa avokat mbrojtës. Fjala e tij në procesin gjyqësor ka qenë megjithmonë brillante dhe hezitimi i mbretit për ta dënuar për shkak se ishin vrarë trebura nga shtëpia. Dhe atëherë ka pasur ca ligje që nëse vriten kaq shumë i fundit dhe mund t'i falet jeta dhe mund t'i falet jeta, sepse themi të vërtetën nuk kish bër as pushkë, nuk kish vrar, as kish përpjekje siç bëri vllai i tij i madh, e temi që ishte ish ministri i brendshëm. Por ka patur nga politikanta asaj kohe, ata që ishin, po themi, rrotull mbretit, që Ismet Toto duhet ekzekutuar, sepse ka një oratori të tillë që hipnotizon masat dhe njerëzit dhe i shkojnë nga mbrapa. Do të thotë për fjalën. Ai ishte realisht ekzekutuar për këtë. Jo, un mund të bëj një apel tani nga kjo studio duke marrë shkaset nga biseda që po bëjmë autoriteteve lokale në Tiranë apo nuk e di edhe në vende të tjera ku vende të tjera me cilat Ismet Toto apo Toto në përgjithësi janë të lidhur që të marrin mundimin dhe ta nderojnë në një mënyrë të caktuar. Do të thonë filavën Ismet Toto, duke i vënë emrin një rrugë apo një shkollë sepse është do intelektual, nuk është vetëm njerëz, le të themi që ka qenë kundër regjimit. Për ka pasë një prerje intelektuale, një dispozicion intelektual. Dhe t'i vënë në emre një rruga, po nuk e di, diçka e tjetër. Rrugë tonë janë mbushur me emra që nuk e thonë asgjë, le themi atyre që janë pasionuar për histori. Nuk kanë asnjë vend në histori. Sa duash janë, mos përmbandim këto emra. E nuk është vetëm për atë që ishte kundra një regjimi, a ishte kundra një mendësie. Unë kam djerë, them të vërtetën, nuk e kam njohur dhe e kam ndjerë vetëm shumë keq, se kur je më i ri, thua, kam ndjekur, ka ikur nga kjo botë, ti nuk e ke njohur dhe mi po pa e ditur, dhe thjesht dëgjuar, po duke e lexuar çka i ka lënë, thjesht e kam ndjerë vetëm shumë keq. E kam ndjerë vetëm shumë keq sepse kam kuptuar që i ka munguar shoqërisë shqiptare dhe përpjekja e tij dhe një brezi, sepse nuk është vetëm Ismeti, në ato vite ka pasur shumë zëra të fuqishëm në këtë drejtim, edhe atëherë ka pasur censur, ka pasur kontroll, themi të vërtetën, nuk ka qenë aq e lirë ta shprehë mendimin, po përpjekja e tyre është, do të thonë, titanike për të ndryshuar mendsinë, do të thotë nga ai ka disa artikuj të hedhim te leckat e vjetra, do të thonë të heqim tutje atë që në gati 4 shekuj e gjysëm qem në një sundim lindor që na solli vetëm të qa të kthehemi aty ku ishim në familjen tonë europiane. Ka një fjalim të tij kur është në prefekti i Matit në vitin 34, çfarë është Burreli, ë? Por ai thret të gjithë nën punësit, përfshirë dhe arsimtarët i quanë nën punës dhe i mban një fjalim misioni nën punësit në Shqipërinë e Re. Adhan, është një fjalim që ka një aktualitet të frikshëm, do të thoja. Në më thënë, e ndjem vetën keq se thua, ende sot e kemi të lloj problemi. Në fakt, në vilë, të gjitha shkrimet e këtyre eksponentëve të kulturës sonë, edhe që duhetuar që nga Konica, e Noli, edhe e Fishta, po të lezërë sot, duke që kanë dhe ato një aktualitet të frikshëm. Po, veçanërisht të këtyre, sepse ta ishin këtu, Konica ishte jashtë. Konica kishte edhe atë të qënurit, më thënë, klasë më e lartë. Konica është një tjetër lloj prerje. Ai na nderonte në Europë kudo, sepse ishte... Unë kur fillova të lexoja këto autorët e para luftës botërore pas vitit 90, gati aty rreth viteve, le themi, 2000, sepse pata ca eksperienca jashtë, pastaj erdhe, pastaj u fula këtyre leximeve. Edhe unë më gjepsa mas tyre autorëve, por Ismet Toto më ka bërë përshtypje se ishte njëri që kishte një nerv. Kishte shumë. Ai bënde polemika të forta, kishte përsëris prerje intelektuale. Prandaj
Shumë mbledhe për të duratim këtë bërë, që mësëm sot e libri. Jo se je i fushës në gazetaris, prandaj të takonte. Jo, oke, të mëmë durat, të durat, durat për një, të mëmë ndërome të gjë. Tani, ti edhe historianë, përveç se, e themi, e një person që vjen nga një origjinë të tillë, dhe fisme, nga familje që ka të në kontributet dhe nësishme në historianë Shqipërisë. Ti e një historianë, të një pyre ime është dretë për drejtë. Qa me ndonë një për Ahmet Zogu? Kur fillon edhe fletë për Ahmet Zogu, si që do flasë është tani, në basë pyre destime, kjo histori, kjo eksperiencë familjarë, kjo traditë, bëhet pjesë e ekuacionit logikës të ndë? Normal. Pa unë t'i kuar nga dy gjyshirët e mi, a i nga babaj Timeti, që e një personaliteti politikës shqiptare, i fuqishëm në fillim të viteve 20. Vinte nga një përvoj, po themi, politike nga Stambolli, ku kishe qënë pjesë e partizë gjënë turke, tjere, tjere. Nese, dhe edhe a i ka kalën shënimet e ti, opinionin e ti për këtë djalë të rishë, është më i rinë moshë se sa të tjere që janë politikë. Ahmet Zogu vjen nga një familje, naturisht që ka bërë, është pjesë e historisë Shqipërisë, të ne nuk mund të amohojmë, dhe nuk duhet të amohojmë. Një familje ku bruntja i politika, bëhe politikë, sepse këshu ishte, politika bëhe në familjet e mdha, ato e drejtonin, po themi, në i farë mënyre vëndin, pa u bërë ende shteti shqiptarë, nga një zeta këte e filon. A i ka Kadriu, Hoxha Kadri, Hoxha Kadri Prishtina, ka dhe i mendimet e veta për Ahmetin, thot është djallë inteligent, është, thot, ka vullnet, i ka të gjitha këto parametra, por këta që janë më të kaluar mosh, mendojnë se a i është i ri edhe mund të bëjnë si të duan, por harojnë që a i do t'ju akaloj. Më dhe në ka një perceptim të tilë. Në gjykimin tim, pamërsisht ideve të këtyre dy pararësve të mi, unë e gjykoj dhe në një plan tjetër, në këndvështrimin e një historian dhe arkivisti, sepse unë i kam të dyja bashkë. I kam nga njerë mbizotron të qënurit arkivist për para se të jemi historianet. Por, po i shkojmë të dyja bashkë. Ismeti në fillimet e ti, bashkë me vlajnë e ti të math e temin, janë pro reformave të Ahmet Zogolli dhe pasaj mbretit Zogë, jam pro, duke e para të që është një brez i ri, nuk i takon në në punësve apo me murve të vjetër të perandurisë osmane, ka një, po themi, një qasje kretë dryshe për vëndin, për të ardhme në vëndin, ka bërë një farë shkolle në Vjenë dhe nuk ishte pak, edhe kjo është një gjë e madhe, dhe naturisht i takon brezit më të ri. Ka një gjë që në këtë mes është që a i është i tilë, por a i është i rrethuar dhe nuk e gjeti forcën për të dalë nga i rreth njerëzish, që vinin nga e kaluara e perandorake. Do të thotë njerëz që ishin mësuar me stilin, po themi, bizantina po levantin, lindor. Kjo ishte që revolton Ismetin bashkë ustarët e ti në atë shtypin e kohës, në ato debatet që bëhen. Po marrë një element, po themi ndoshta nuk është shumë i rëndësishëm, por që është shumë domethënës për atë kohë. Këta të rinjë, që janë brezi i ri, kanë një shoqata e artit. E artit, kanë krijuar një si shoqat, po themi, dhe organizojnë të parën, po themi, konkurs pikture, arteve pamore. Një konkurs i organizuar për tyre dhe në fund, këta kanë vënë vetë, më thënë, fondin monetar, për të organizuar edhe ceremonin ka pas për të pirë një gotë verë. Fiton konkursin Koli Dromeno, me i pikturën e ti portreti një buri fshatar. Të dytin e fiton Qemal Mesareja, dhe në basë gjithë kësaj ceremonie, këta e kanë paraqitur dhe në shtyp, organizohet dhe kjo suare, kjo mbrëmje, suareja, frëngjishtja ishte gjua e kohës. Shtypi gazeta që është e, më thënë, po themi e mbretit, ope e qeverisë, bën një sulm të papar kundra këtyre të rinjve, duke i denigruar që ç'është kjo që po bënje, edhe këta tash i bëjnë, është një polemik në shtyp
për çfarë? Për një konkurs apo për një gar, po themi, më thën diçka shumë e thjeshtë dhe revolta e Ismetit është ti hedhim tutje leckat e vjetra. Domethënë ne duhet të jemi shtet modern siç duhet. Ahmet Zogu bën përpjekje dhe këtë neve duhet ja njohim. Kemi përpjekje në hartimin e këtyre kodeve, kodi civil, kodi penal, kodi procedur. Domethënë ka një reform në administratë, në modelin italian, sjell ekspert apo të trajnojnë gjandarmarinë, ushtrinë kanë ardhur që me qeverinë e Ismail Qemalit, vinë holandezët për të ngritur gjandarmarinë shqiptare. Tashmë janë britanikë, domethënë ka këshilltarë e tjerë. Por ai nuk shkëputet dot nga ajo e vjetra e tij, sepse në rastin e Ismetit ai mund të ishte treguar tamam si një mbret, zëmërmat, thoshte, jo, dënohet me burgim të përjetshëm, ha? Po them unë. Kështu që kishte momente që ai mundohej të dilte edhe ai nuk doli dot. Nuk doli dot dhe qelloi dhe në një periudhë jashtëzakonisht keqe, qoftë në planin kombëtar, qoftë në atë ndërkombëtar. Shteti shqiptar në 1920-ën, qeveria që vjen Elushnjës, është e gjitha nga personazhe që kanë përvoja ndërkombëtare, kanë ardhur në Shqipëri me zëmrën e madhe dhe me idealin për ta bërë Shqipërinë, por nuk ngjizin dot, nuk përputhen dot me atë çka gjejnë këtu. Jo me popullin e thjeshtë, kuptohemi, por me ata që ishin këtu dhe ishin gjithnjë ato ujrat sipas po themi stilit perandorak, të sultanor. Edhe gjithë kjo bëri që vitet 20 deri 24 të kishte jetë të gjallë politike për plasje, programe partish, krijim partish politike, forcash politike, ku Ahmet Zogu njëherë është me, po themi, me Fanolin dhe pastaj janë kundërshtar, njëherë tjetër është me Hoxha Kadrin dhe pastaj kthehet Hoxha Kadria. Do të thënë ka një gjë që është meriton të studiohet akoma më thellë. Dhe në gjykimin tim, natyrisht un janë vitet kanë kaluar, kujtesa duhet, por jo një kujtesë që ti jesh për hakmarrje, edhe për sepse në fund fundit kujtesa njeriu duhet ta ketë sepse bëhemi barbar, pastaj nëse nuk kemi asnjë lloj kujtese tonën historike. Kështu që duke parë dokumentacionin Mustafa të krijuar në vitet e administratës shqiptare nga 20-ta deri në 44-ën, ke një lloj, po themi, keqardhje të thellë, kur fillim as 44-s, duke menduar që ti do ta kesh më mirë, ka një periudhë kohore disa vjeçare që është një shkatrim. E kupton me një sy të lirë që nuk është me ajo që ka qenë, ai rregulle, sepse kur flitet për, po themi, për dokumentacion arkivor, për arkiva, apo për shkresurina, mund të më thonë njerëzit, ama se shkresurina janë, jo, tregojnë modelin ku ti do të shkosh. Dhe në këtë drejtim, administrata e Zogut dhe vetë Zogu mundua, po të them edhe një rast tjetër, transferon të 2 vjetë, nuk mund t'ishe më shumë se sa 2 në një vënd, në një qytet, i emruar diku. Ishe në levizjet vazhdushme. Për shumë lisme to të caktohet në Burel. Pasaj e qojnë në Delvin, vetë vlaj ti, njërë është në Kukës, njërë në Shkodër, njërë është në Dibër, dhe një djalë nga Labëria, Shkonande. Dhe thotë, ka një që të mirë në këtë mes. Në kohën e regjimit, natyrisht, i transferonin, po i ngulin atje dhe nuk i kthenin më. Unë e bëra këtë pyetje sepse unë i përfituroj gjithmonë historiarën, ashtu siç janë vërtet, janë qenë humane që kanë emocionet e tyre. Në këtë rastin tuaj, ju keni emocionet natyrës personale, sepse jeni lidhur drejt për drejtën, sa përvoje, që janë familjes tuaj. Në njërë emocionet janë natyrës impersonale, mund jenë emocionet politike, për shkak të rreshtimit tënd, edhe nuk e di, është e mundur që të bëhet një historiografi objektive, dhe bazuar të kjo, unë e kam të letë kërcejet e përfundimi që nuk është e mundur, çdo histori e shkruar, është e shkruar, në mënyrë subjektive. Jo, edhe mundet, unë jam, më thëmë, kam pasur një ditëlindje time që nëna ime mundit më gjente, një kolan, ajo si shte kolan, po një livrë të poshtë, librat të vegjel, librat të poshtë janë, historia botërore,
shkruar nga një francez, autor francez, nuk e kishte mbaruar, e kishte vazhduar një suedez ose e kundërta, nuk më kujtohet. Jashtëzakonisht e bukur. Më thënë, fillonte me antikitetin dhe përfundonte te vrasja e John Kennedy, sepse ajo periudhë ishte, më thënë, ishte shkruar vite përpara. Ishte e bukur pse ishte e bukur, sepse ishte histori njerëzore. Rrëfej midis ngjarjeve, po themi midis për martesat, për komplotet brenda, ato intrigat, do të thënë, jo një histori e thatë, data dhe emra dhe ngjarje. Kjo është një histori shumë e thatë dhe nuk të jep asnjë lloj ndjesie. Nëse rrëfehet pak më ndryshe dhe unë para pëlqej ta them këtë gjithnjë atë shakan që them, gjithnjë emra burrash gjejmë në librat e historisë. Po gratë që ishin nga mbrapa, sepse dhe gratë kishin ndikimin e tyre. Gjejmë në një themi Nora Kelmendit apo Tring Smiley, por edhe ato i kemi gati gjysmë burra, nuk themi se... Në këtu është... Pse e them këtë? Sepse nëse flasim që Ismail Qemali... Po, dhe historie e botës që është histori me mbushur me burra. Jo, e di, e kam të qartë. Po, kur flasim për historinë tonë, lidhjet martesore midis familjeve të mëdha, familjeve me ndikim në krajina të ndryshme. Nëse flasim unë ngritje në flamurit në Vlorë, kush e mbrojti Vlorën? Se kishte një brez që e mbronte, kush Berati ishte ma afër, Aziz Vrioni ishte dikush që kishte një lidhje kushqie me familjen Vlorë dhe ai bëhet mburoj e fort, biçakçit, në Elbasan. Do të thënë, janë këto lidhjet familjare, të cilat ishin si një rrjetë që ishte edhe për mirë dhe për keq, të kuptohemi, nëse e rrëfen në këtë mënyrë. Të jesh gjakftot në shkrimin e historisë, më dhe në tjesh i baras larguar nga gjithë, realisht është e vështirë, këtë drejt. Por nëse ti ke... Por ka emocione patriotike, por ka emocione fetare. Unë e shikoj, për shumë, ka rrëfen atentatin apo vrasjen, se në fillim është atentat, Avni Rustemi në Tiran, dhe ai do të ndroj jetë mas disa ditve, më thonë, dy ditë ndoshta jeton në spitalin e Tiranës dhe pastaj ndron jetë. Asnjëherë s'është shlyfyer tamam. Pse? I kemi gjitha mundësitë, sepse dokumentat arkivore fatmirësisht janë ruajtur për atë ngjarje, për atë çfarë ka ndodhur realisht atë moment kur ai është qelluar kundra tij. Ja, një ide për ta duan të shkruajnë historinë, ata marrin atë moment dhe ata dhe mi ta ndryqojnë. Jo, shko, në gjithë profesorët që kam pasur në pedagogët në Fakultetin Historisë, i vetmi profesor që fliste për një arkiv, ishte profesor Xhemir Frashëri, i vetmi. Bile neve nga njëre vinim dhe në lojë, se në duke është pak si çudi që ai e tregonte që ku e kishte gjetur këtë dokument, ai kishte historinë e partisë, thoshte në arkivin e partisë, në raftin kaq, në dosjen kaq, ai thoshte, edhe ne bënim kështu, oh, profesor, i vetmi. Të tjerët nuk citonin asnjëherë arkiva, edhe bibliotekën mund ta citoni, po dhe ajo ishte me shumë kufizime. Do të thotë, fakti që ti nuk je shkuar ta prekësh me dorë, ta shikosh me sy, është ndryshe të lexosh gjesh fishtën, lautën e botuar, dhe ndryshe të shikosh zhgaravina që bën ai kur e shkruan atë. Më thënë, djesia që unë paktën e quaj veten me shumë fat, më thënë që kam mundur t'i prek me dorë, një letër të Faikonisës dërguar gjyshitim, kur i shkruan Monsher Metrë, i dashurin mjeshtri, naturisht nuk është për mjeshtër në atë kuptimin si mund të shqipërosh fjallën metër, po ka një ndjesi kret tjetër, ose ku lexo një letër të një të Mikeshet të Mitat Frashi, dërguar Mitatit, apo të Gjergjit kur i shkruan miqve të ti. Mikesh shqiptare, apo huaj? Të huaj, ka pasur shqiptare, por do të thënë, ka një loj tjetër qasje nëse një historian ulet edhe qëmton dokumentat, cilat nuk kanë fund, kuptohemi, ti nuk e mundësi t'i shikosh të gjitha, por të paktën të më japësh mu si lexues kënaqësinë që unë ta kuptoj që ti diku e ke parë këtë. Librat tonë të historisë kanë qenë gjithmonë shumë të thatë, ose të njanshëm deri në 90-ën, nuk kishin burime, ata nuk kishin mundësi të vinin në arkiv. Mbas 90-ës, në kodin deontologjik të arkivistëve, një arkivist duhet të ndajë me të tjerët atë çka ka mundësi vetë ta njohë për shkak të detyrës. Unë, Mustafa, kam ndjerë dhimbje që deri në 91-shin nuk mund të flisja me
shokët e shoqet e mia, natyrisht me familjarët e mi kam folur, heshtazi në shtëpi. Çfa unë lexoja atje në arkiv? Si unë, janë të gjithë kolegët e mia. Mbas 91-shit nuk jam lodhur duke thënë që urdhroni, i keni mundësinë t'i shikoni. Nuk mund të thoni më unë nuk e dija, ja ku është. Në këto kushte, jemi, më thënë, jam optimiste, them që gjithnjë më mirë do të dalin tekstet, por natyrisht duhen shkruar nga njerëz që janë të shkolluar për këtë punë. Jo gjithkush mundet të marri, mund ta bëj sot, sot nuk ke nevojë për leje nga Komiteti Qendror për të marrë, për të botuar. Që moti e kishe, sot nuk e ke. Unë kur eftoja në Vilanikën për të bëri bisedë në studion time, në Vila më thama, po për që do flasë? Në i thash, hetë se kemi gjera për të folur, dhe kemi bërë një element bisede. Shumë falënderit që... Falënderit juve, një personal si unë që gjithjetën lexoj me detyrim, vazhdoj dhe të lexoj, pa fundësisht mund të flisnim, por orare televizive këshu janë. Falënderit. E që shumë kënaqësi që pata këtu, shumë falënderit edhe një për librin. Mirë, dhe kjo është biseda që unë pata me Nevila Nikën. Biseda tjetër do të jetë me një kolegë timin, me Artan Hoxhën, do flasim pak për këtë ngjarje e ditës, ngjarjen politike, sa politika edhe e kronikës, le të themi, të zezë, me kronikës gjysore, le të themi. Është fjalë për kërkesën që ka bërë Spaku për të arrestuar Arben Ahmetin. Më njëherë pas publicitetit.